Zonja dhe zotrinj, përshëndetje dhe mirë se erdhët në këtë hapësirë MC-n e ekonomi, për herë të parë që prej vitit 2022, Banka e Shqipërisë ka vendosur që të ulë normën bazë të interesit. Nga niveli prej 3.25%, norma bazë është ulur në 3%. Por çdo të thotë kjo për ekonominë dhe në mënyrë të veçantë për xhepat e qytetarëve shqiptarë. Do të bëjmë të bisedë me ekspertët e ekonomisë, kam në studio zotin Pano Soko, Pano kënaqësi që të kam studio. Kemi gjithashtu në lidhje me Skype edhe zonjën Teuta Nunaj, kënaqësi që ju kam në këtë lidhje me Skype, zonja Nunaj. Përshëndetje, faleminderit për ftesën, mbetet gjithmonë kënaqësi veçantë. Pano, për ta nisur së bashku, Banka e Shqipërisë ishte shprehur se do të tregojë shumë e kujdesshme për uljen e normës bazë të interesit, madje kishte lënë të hapur edhe mundësinë për një rritje të mëtejshme të normës bazë. Çfarë mendoni se ka shtyrë që të bëj këtë ulje të normës së interesit nga 3.25 në 3% pas 2 vitesh? Shiko, Banka e Shqipërisë normën e interesit nuk e rrit për qejf. As me qejf. As për qejf, as me qejf. Sepse rritja e normës bazë të interesit në vetvete, çfarë është? Është vendosja e ekonomisë në frena. Është një fren për ekonominë, është frenim për ekonominë. Pa do të thotë frenimin për ekonominë, do të vijë me pasoja. Pasoja për ekonominë jo vetëm në aspektin makro, po edhe në aspektin e mikroekonomisë, ekonomisë së familjeve. Dhe natyrisht që të tilla masa ndërmerren kryesisht në raste të jashtëzakonshme, siç është rasti i një inflacioni të zgjeruar, pra një inflacioni jo normal, ku nivelet e inflacionit janë të larta, atëherë Banka e Shqipërisë hyn me një mekanizëm që me qëllim për të frenuar ekonominë me këtë mekanizëm, pra me rritjen e normës interesit, dhe qëllimi është të frenojë ekonominë nëpërmjet frenimit të kreditimit të ekonomisë, pra nuk i jep karburant ekonomisë, sepse kredia është karburanti i ekonomisë, e duke frenuar karburantin e ekonomisë, frenon ekonominë dhe me këtë logjik shkohet deri në fund tek mbajtja nën kontroll e rritjes së çmimeve. Frenimi i ekonomisë sjell pamundësi blerëse, pamundësia blerëse sjell ulje të kërkesës, ulje e kërkesës ose sjelli stabilizim ose ulje të normës rritjes së çmimeve. Pra çmimet nuk shkojnë më aq lart sepse nuk përballojnë dot nga ekonomia e vendit. Pra ekonomia e kërkesës. Kështu që Banka e Shqipërisë këtë masën e marrjes e masat që ndërmerr në rastin e inflacionit të lartë tenton që në momentin e parë që shikon hapësirë ti korrektoj. Pra për ta kthyer ekonominë në një ritëm normal rritjeje, për të mos ta frenuar me ekonominë. Dhe me sa duket, Banka e Shqipërisë ka parë që ekonomia shqiptare nuk ushtron më presion mbi çmimet, pra le të themi çmimi, presioni që ushtron ekonomia mbi çmimet është i moderuar, nuk ka rrisje të larta për një vazhdim kontinuitet të rritjes së çmimeve, pra të inflacionit, vazhdojnë nivele të larta, duket se inflacioni ka rënë, nuk kemi më presion inflacionist që vjen nga ekonomia, dhe me sa duket, Banka e Shqipërisë ka parë të arsyeshme që kjo erdhi koha që ne të rikthejmë përsëri normat e interesit të monedës bazë, leku tonë, do me thënë, të rikthejmë në kuota normale. Pra, situash rritja normës interesit është një derë që mbyllet sa të kaloj stuhia, pastaj kur kalon stuhia, ne pëllem hapim prapë dritare, në tyjer, e tjere, e tjere. Një kuptoj. Zonja Nunaj, edhe me këtë shpjegim që na dha dhe Pano, bëhet fjalë për norma inflacioni më të ulta se priste Banka e Shqipërisë. Çfarë mendoni se ka ulur normën e inflacionit në këtë gjysmë të parë të vitit? Norma e inflacionit përkthehet drejt për drejt dhe lidhet drejt për drejt me çmimet, duke mbajtur një nivel çmimesh më stabël, pra nuk edhe vetë Banka e Shqipërisë dhe vetë guvernatori në analizën e tij deklaroj që të qëndë të patur të një ekonomie më stabër, më të qëndrueshme, një rritje çmimes shumë të moderuar ose mbajtje të njëjtë niveli çmimesh, ka bërë në këtë rast që këtë reflektohet në një normë inflacioni më të ulët edhe se vetë parashikimet e Bankës Qendrore. Automatikisht edhe vendimarrja e Bankës Qendrore ose Bankës Shqipërisë për të ulur normën inflacionit është e pritshme, jo vetëm nga qëndrueshmëria ose nga zhvillimet ekonomike të brendshme, por edhe nga zhvillimet ekonomike të jashtme. Pasi ne gjithmonë kur kemi bërë analizat, kemi theksuar që kur flasim për normën e inflacionit, e cila sa më e lartë të jetë automatikisht në këtë rast shon dhe një normë interesi edhe më të lartë, neve kemi thënë dhe atë normën e inflacionit të importuar, pra jo vetëm prezenca e ekonomisë shqiptare se si e performon, por edhe importimi. Në rastin konkret kemi të bëjmë që të gjithë partnerët tanë
më të mëdhenj tregtar, të cilat janë njëkohësisht dhe partnerë të bashkimit, janë pjesë vendeve të Bashkimit Evropian ose vendeve të zonës euro, të cilat kanë një ulje të normës së inflacionit, pra në nivel evropian, në nivel të zonës euro, e gjitha kjo është përkthyer edhe tek tregu shqiptar, pasi neve tashmë i blejmë edhe akoma dhe më lirë këto produktet e importit. Ulja e normës interesit dhe nga ana e Bankës Qendrore Evropiane çuan të gjitha në ato sinjalet ose në ato parashikimet që vendimarrja e këshillit të mbikëqyrës së Bankës së Shqipërisë do ishte pikërisht për uljen e normës së inflacionit. E kuptoj, pano... Më pani, unë në normës e interesit. Po, ulin në normës e interesit. Një argument i dhe nga Banka e Shqipërisë thot se do të kemi moment pozitiv për zhvillimin e ekonomisë shqiptare. Me syrin e një eksperti, do të kemi ekonomi më të qëndrueshme, më të zhvilluar në pjesën e dytë të vitit, çfarë do të ndodhë? Shiko, norma inflacionit orienton kahjen e ekonomisë. Më falë, norma interesit. Cila ndikon nga norma inflacionit? Por... Sa herë që kemi ulje të normës interesit, kemi rritje të ofertës monetare në treg. Kredit janë më të lira, depozitat janë më të lira, sepse dhe kjo luan rol. Pra njerëzit nuk janë të prirur të shkojnë të depozita, janë të prirur për të marrë normë këtimi më të lartë, janë të prirur të investojnë lekët, sepse depozitat kanë norma të ulta. Nga krau tjetër, kredia është e lirë dhe mund meret. E gjitha kjo do të thotë më shumë oksigen për ekonominë. E duke pasur më shumë oksigen, ekonomia tenton që të ndryshoj kahjen nga momenti kur ka pasur norma të lartë interesi, e cila të themi tendenca e cilës ka qenë për ta frenuar ekonominë, tashmë kemi heqë pak këmbë nga frenat. Dhe natyrisht që sa më shumë të heqësh këmbë nga frenat, aq më shpejt ecën makina. Me njëta gjë dhe me normën e interesit. Sa më ulët jetë norma e interesit, aq më shumë ecën ekonomia përpara, aq më shpejt rritet ekonomia. Prandaj kjo ndryshon kahjen e tendencës. Dhe unë besoj se kjo do të reflektojë dhe në ekonomi shqiptare. Besoj se gjysma e dytë e vitit, një nga momenti që u mor vendimi, ne do të kemi një rivitalizim të qoftë atyre proceseve të cilat kishin mbetur për shkak të normës interesit, atyre proceseve ekonomike të cilat kishin qëndruar stagnacion për shkak të normave të larta të interesit që kishin kredit shqiptare. Normalisht do të kemi edhe le të themi projekte më ambicioze, më vizionare, të cilat tashmë të simuluar nga normat e ulta të kredisë, biznesmenët sipër Marsit do të jenë më të prirur për të hyrë në biznes, për të hyrë në sipërmarrje të tilla, qoftë edhe me pak risk më të lartë për shkak se normat e interesit janë të ulta. E gjitha kjo është një zhvillim për ekonominë. Pra ecje është një ecje përpara për ekonominë. Natyrisht që banka e di këtë, pra banka e lezon shumë mirë situatën kur vjen puna tek ndikimi që ka norma interesi tek ekonomia, dhe sidomos në një ekonomi si kjo e jona ku duket se leku për shkak të forcës së tij që ka aktualisht, pavarësisht faktorëve, duket se është një faktor determinant për zhvillimin e ekonomisë, pra leku shqiptar, dhe kjo do të lehtësojë të gjithë ata të cilët kanë mbajtur një këmbë deri tani në frena dhe për bizneset e tyre, në bizneset e tyre me qëllim për të ruajtur pak atë stabilitetin financiar të biznesit, duke qenë se normat ishin të larta, normat e interesit ishin të larta, e natyrisht dhe kostot ishin më të larta. Unë e shoh si një përpjekje për ta shliruar ekonominë, do ta shliroj ekonominë, besoj se do ta shliroj ekonominë, e gjitha mbetet për të parë pastaj, se kush do të jenë efektet. Ka një lloj perceptimit përgjithshëm, le të themi, artikuj të ndryshëm, analiza të ndryshme që mund dëgjosh nëpër studio ku flitet për një krizë ekonomike, por në krahun tjetër Banka e Shqipërisë sheh një lloj qëndrueshmëri dhe një lloj zhvillimi ekonomik, le të themi, në 6 muaj të ardhshëm, edhe sa i asaj që shpjegove pak më herë. Si do të ndahet të dyja? Ka një lloj krize ekonomike apo ka një qëndrueshmëri e cila do të zhvillohet më tej? Krizë ekonomike sistemike nuk do të ketë. Por natyrisht, sistemike si ta kuptojmë? Në sensin që të vi si pasoj e rendit sistemik të ngjarjeve në ekonomi. Pra, ne jemi përpara një momenti cili do të gjenerojë ekspansion ekonomik. Pra, përpara një momenti që ka çlirim nga normat e lartë të interesit, zakonisht ekonomi të shpërthejnë, rritën ekonomit. Kjo ka ndodhur gjithmonë pas çdo krize. Si puna e trupit të njeriu, në momentin që ti shërohesh, natyrisht je më i prirur për të zhvilluar aktivitetet e tjera se sa kur je sëmurë. Kur je sëmurë, duhet të shërohesh njëherë pastaj të progresosh. Në momentin që mbaron sëmundja, i mbaron ilaçet, ti
fillon edhe kthesh aktivitetin të përditshëm. Por duhet pasur parasysh një gjë. Jan faktorë të jashtëm. Pra, pavarësisht se ne mund mos kemi faktor sistemik të cilët mund prodhojnë krizë, Shqipëria për shkak të disa elementeve të cilët i qëndrojnë jashtë kornizës për kufizimin ekonomik të ngjarjeve, të cilat kanë lidhje me ekonominë, mund të jetë ekspozuar ndaj krizave ndryshme. Dhe këtu i referojmë kryesisht asaj që po ndodh me ndërtimin. Sektori i ndërtimit në Shqipëri ka marrë një peshë të pameritueshme dhe të pakuptueshme, nëse i referohemi fundamenteve të ekonomisë. Dhe duke qenë se sektori i ndërtimit ka marrë këtë peshën e pamerituar, duket se aty qëndron i ekspozuar dhe risku më i madh që i kanoset ekonomisë sot që flasim. Dhe praktikisht kjo është ajo frika që ndoshta ekspertë ndryshëm kur flasim për ekonominë shqiptare i referohen. Faktit që ne jemi të ekspozuar ndaj një risku jo sistemik, por që vjen për shkak të një spekulimi cili ka burimet e veta, nuk diskutohet, domethënë burimi ne kemi diskutuar her pas here që burimi janë ato paratë e pista që lejohen, të cilat janë rreziqe jo sistemike që vijnë nga jashtë për ekonominë, e normalisht ato kanë prodhuar këtë realitet që janë një fluske në sektorin e ndërtimit, e cila mund të që ekspozon sot aktualisht dhe mund të rrezikojnë jashtë ekonominë shqiptare. Ky është problemi. Pra, problemi vetëm është vetëm sektori i ndërtimit. Po, por nuk është i vogël. Jo vetëm për shkak të përmasës që ka sektori i ndërtimit, po edhe për shkak të integrimit që është bërë në ekonomi. Dhe më tepër se sa sektori i ndërtimit në vetvete, i cili do të jetë pasojë, shkaku pse ka pasur këtë boom sektori i ndërtimit është risku i vërtet i ekonomisë shqiptare. Pra, rreziku i ekonomisë shqiptare tenton të unifikohet me të njëjtin risk që ka sektori i ndërtimit për shkak të burimit të njëjtë. E kuptoj. Zonja Nunaj, do të vim sërish me zotin Pano sa i përket të këtij zhvillimi, por zhvillimet pozitive në tregun e punës janë një tjetër argument. Të dhënat e reja nga ky treg dëshmojnë për shpejtimin e rritjes së pagave në sektorin privat me 12.7% në tremujorin e parë dhe rritjen e vijueshme të tyre në sektorin publik. Kemi rritje të fortë të këtyre pagave dhe premtim, le të themi, të kryeministrit për sektorin publik. Çfarë efekti mendoni se do t'jap kjo në ekonomi? Fillimisht, në momentin e parë kur kryeministri ka deklaruar që do ketë një rritje pagave në sektorin publik për të arritur një objektiv të qeverisë në 900 euro si një pagë mesatare gjithmonë për sektorin publik për rreth një vit e gjysmë më parë. Një nga argumentat të cilat u thanë edhe nga shumë ekspertë ishte pikërisht që kjo rritje pagave në më një hershme dhe pa u mbështetur në pjesën e produktivitetit do mund të ndikojë tek pjesa e normës inflacionit. Ndërkohë që nëse unë do t'i referohem në konsistencë ose në vazhdimësi të gjitha qendrave të mijave, ka qenë që rritja e pagave nuk do sjellë një rritje të normës inflacionit dhe kjo jo se të dy këto tregues ose këto indikator nuk kanë lidhje me njëri tjetrin, por për faktin se kjo rritje page në sektorin publik po bëhet pas një periudhe shumë të gjatë kohore rritjeje, kur sektori publik rritje e pagave nuk ka pasur asnjë indeksim page ndër vite, edhe pse kaluan tre krizat një pas njëshme në rastin e Shqipërisë, dhe njëkohësisht kjo rritje page do mundësoj që punojësi publik në këtë rast të rikthehet në ato fushin ose nivelin vlerës të një periudhe shumë më përpara. E thënë në mënyrë të shumë të thjeshtë, nëse një punonjës ka një pagë 80.000 lekë në vitin 2014 ose 2015 dhe po 80.000 lekë të reja i mbetën në vitin 2023, automatikisht fushia e tij e vlerëse ka rënë për faktin se kemi rritje të inflacionit, një rritje të çmimeve. Ndërkohë, kjo rritje page pikërisht unë gjykoj që ka shërbyer për të mbushur këtë lloj bëshlloku që krijoi inflacioni i lartë në këtë rast dhe gjykoj që rritja mund ta ketë tek rritja e konsumit dhe jo tek ndikimi i inflacionit. Dhe aktualisht po ti referohemi edhe argumentave që tha guvernatori i Bankës së Shqipërisë, rritja e pagave në të dy sektorët, por në mënyrë më të ndjeshme në sektorin publik, nuk ka ndikuar tek rritja e inflacionit. Po përkundrazi ka sjell atë efektin tjetër në këtë rast që duke mos ushtruar këtë presion mbi tregun ka çuar që të kemi një normë inflacioni më të ulët. Ndaj gjykoj në këtë rast që rritja e pagave do rikthej tek qytetarët e administrata publike
fushin blerse në nivellet e më parshme dhe do rrisi nivelin e konsumit. E kuptoj, pano, ulet pas 2 vitesh në norma baze interesit, nërkohë një vit më pas jemi në zgjedhje. Shendo një lidhje? Ja, se besoj. Nuk e besoj sepse është shumë pak elektorale si lëvizje, me thënë vërtetën, shumë pak e kuptoj të që përndodhë. Le temi që për pjesën më të madhe qytetarëve, ky diskutimi që ne bëjmë në studio, duke qenë se i takon një niveli dijes ekonomike që shkojnë përtej nivelit të njeriu të zakonshëm të dijeve ekonomike, pra nuk është diçka që ka të bëjë me xhepin në mënyrë drejt për drejt, pra me çmimet në mënyrë drejt për drejt apo me pagat apo por është një nivel më akademik. Diskutimi nuk besoj se do të ketë një ndikim të drejtë. Unë dalim çfarë tek ndërtimet. Sistemi bankar ka rritur kreditimin veçanërisht për blerje apartamentesh, thjesht. Këtu pasaj ne dalim tek ai rreziku që unë nisa diskutoj pak më përpara. Do të thënë, kush është problemi? Burimi i gjithë i bumi ndërtime që kemi në sot në Shqipëri është, dhe temi, përgjithsisht i pranuar që janë, është një pjesë ekonomisë informale, e cila ka luajtur një fakt tjetër në një pjesë tjetër të ekonomisë, e cila ka goditur kolonën kryesore të ekonomisë. Kush kolona kryesore e ekonomisë është stabiliteti monedhës. Sot që flasim, leku shqiptar është mbi vlerësuar në mënyrë të pa drejtë. Se e them që është mbi vlerësuar në mënyrë të pa drejtë. Sepse praktikisht duke u bazuar në fundamentet ekonomike, duke u bazuar në të dhëna zyrtare që vijnë nga ekonomia e bardhë e vendit, jo ekonomia gri, asë zezë, ekonomia e bardhë e vendit, ajo që matet, taksohet dhe që indeksohet, leku shqiptar do të duhet në rastin më të mirë të ruan dhe të njëtat parametre që ka pasur këtu e 10 vjetë më parë. Pra duke ju referuar të dhënave, raporteve që ndrojnë në bazë të ekonomisë së bardhë të Shqipërisë. Leku shqiptar do duhet kishte ruajtur të njëjtin nivel që ka pasur para 10 vjetësh. Pra, €1, 140 lekë. Ky do të ishte niveli sot i kursit kapital. Për shkak të gjithë asaj që ka ndodhur dhe që ne kemi diskutuar, sër diskutuar shpesh këtu në studio, e cila ka le të themi furnizuar me oksigjen gjithë sektorin e ndërtimit sot, dhe që kemi këto të dhëna që kemi edhe nga censusi i fundit, ku ne kemi rreth 170.000 apartamente bosh në Shqipëri, duke se sektori i ndërtimit është këputur nga realiteti natyror i industrisë. Kush është ekuilibri natyror i industrisë? Ne ndërtojmë apartamente që aty të banojnë njerëz. Ky është misioni. Një vend ndërtojnë apartamente që në ato apartamente të banojnë njerëz. Për shkak të misionit të dytë që ka marrë industria e ndërtimit si një lavatriçe e parave të pista që vinë nga forma nga më ndryshme, duke filluar që nga korrupsioni deri tek trafiqet, duket se ka humbur kontaktin me ekuilibrin natyror të industrisë. Pra tashmë nuk po ndërtojmë apartamente me misionin e vetëm për të mbajtur, për të jetuar njerëz në ato apartamente. Ne pas kemi sot rreth 40% apartamenteve që e kanë humbur të mision fare. Nuk kemi njerëz të mbushim ato apartamente me fort troç. Sot çdo apartament i ri që shtohet nuk kemi njerëz në Shqipëri për ta mbushur ato apartamente. Por duket se që ka kthyer në një kapsuar të destinacionin e ri, ka takuar këtë destinacionin e ri që është ajo që unë quaj parkingu i parave të pista. Shërben si parking parave të pista, pra si mjetë konvertus para e të pisë për të këtujen para të pasë më pasë, kur të rishitet. Tani, gjithë kjo, përveç se ka prekur në ndërtimin, problemet ma dhe ka se ka prekur një kolonë. Kolonë është kursi këmbimit monedës. Më ka deformuar kursin e këmbimit monedës. Ka që efekt të madhë ka? Pa tjetër. Qëka duhet të teme këtë? Një pjesë të mirë të inflacionit, për shkak të strukturës ekonomisë, pra ne kemi rreth 9 miliard euro importe çdo vit, që nuk janë pak, janë rreth diku tek 20-25% e prodhimit brendshëm bruto. Për shkak të këtyre, një pjesë më të inflacionit ne ja dedikojmë ose të deflacionit, deinflacionit, më fal, pra edhe të rritjes së çmimeve, po edhe të mosrritjes së çmimeve, ne ja dedikojmë kursit të këmbimit. Pra, nëse ne sot kemi një parametër të tillë, kaq të ulët inflacionit, pra në nivelin e 3%, pjesë të mirë të meritës ka dhe fakti që kemi kursë këmbimi në rënje, të ullët. Sepse kjo ka bërë që qmimet mos e transmitojnë, qmimet e malarve të importit mos e transmitojnë të plot nivellin e inflacion që pëndodhë në Europë. Pra në që ose në Europë rritë me 3.2%, 3.3%, kur vjenë Shqipëria e shkon 2.6, 2.7, sepse kemi kursë në këmbimi në rënje.
Po kjo çka ka bër? Kjo bën që gjithë ekonomia jon të ketë të jetë dizenjuar në një traj që nuk është reale. Sepse duke qenë se kursi këmbimit nuk është real, po është i deformuar, edhe kjo nivel inflacioni që kemi ne sot, nuk është real. Madje unë do shkoj dhe më tej. Gjithë struktura, baza e strukturës së çmimeve në Shqipëri, sot nuk është reale. Referuar mallave të importit të prodhimit të vendas. Cila është arsyeja? Sepse kursi i monedës, kursi i këmbimit të monedës sot nuk është real. Pra, mallra sot në Shqipëri do të duhet të kushtonin në një botë ideale, pra në një ekonomi të pastër, në ekonomi të bardhë vetëm, do duhet të kushtonin shumë më shumë. Tani shumë kush mund të thotë, "Okej, pas kemi fituar." Po shumë mirë që bëjmë. Problemi i parasë së zezë, parasë së pisë, se nuk vazhdon për gjithmonë. Ti nuk mund të qëndroj për gjithmonë para e pisë. E qartë. Do të vinë një moment që do të ndërpritet. Dhe ti pikërisht mendon për atë momentin. Prandaj njerëzit nuk e nisin që në fillim. Nuk e lënë që në fillim, e ja ndërpresin rrugën para së pisë që në fillim. Sepse gjatë rrugës të shijon. Problemi është se kur ndalon, është problemi. Tani çfarë do ndodhi nëse ndalon sot ekonomi? Sot në ekonominë shqiptare nuk futet me para pisë. Zero. Vjen një qeveri tjetër, ka një direktivë qartë në mendjen e saj dhe e frenon totalisht para në pistë të vinë Shqipëri. Dinë çfarë ndodh? Inflacioni e importit do të shkojë në 40%, i kombinuar do të jetë 25-30%. Dinë çfarë do thotë? 97. Dhe një nga e parë. Në rreth civil, pra një situatë sociale e zakonisht tensionuar, nuk kemi përplasje sociale, po ashtu nëse përjetojmë një nivel të tillë inflacioni për një kohë të shkurtër, nuk diskutohet që këtu kemi patjetër do të reflektojë të gjitha edhe në aspektin e ekuilibrit civil. Zonja Nunaj, kjo panoramë që na dha Pano, jemi me të vërtet kaq të varur nga ndërtimi, është ekonomia kaq e varur dhe nga ndërtimi dhe nga paraja e pisët? Një paraj informale, absolutisht që po, pra do të klasifikohet më shumë informale se pa i vënë në ngjyresën e pisët ose gri ose këtë, dhe për faktin sepse neve e dim që kemi para e cila nuk kalon për me sistemin bankar, pa llogaritur se cila është pjesa që i përket para si vjen nga bota e krimit, pra ndaj në këtë rast e bëj analizeve të ndek para informale. A e shka unë do të teksoja është guvernatori i Shqipërisë, pra referohemi guvernatorit ose bankës qendrore si institucioni i vetëm i cili jo vetëm ka për detyrë të monitoroj politikën monetare, por një kohësisht edhe harton politika për mbajtjen e politikës monetare që lidhet drejt për drejt me funksionet e tij. Për të parë, për para disa ditësh ka deklaruar që një nga arsyet e rënjes së normës së kursit këmbimit, pra këmbimi mes euros dhe lekut, është pikërisht dhe sasia e parasë informale, gjë e cila deri më parë nga ana e Bankës Qendrore, pra nga drejtuesit e saj ose përfaqësuesit e saj, nuk ka qenë e prekur. Neve në Shqipëri kemi informal jo vetëm paranë që vjen nga jashtë ose që është euro në këtë rast, pra sasia e pa kontroluar, edhe ne nuk pretendojmë asnjë si ekspert po asnjë banka qendrore që mundet që këtë para ta formalizoj në masin 100%, sepse nuk mundet, por ne kemi në mënyrë informale edhe vetë paran, pra lekun shqiptare, cilë është moneda kryesore, moneda kombëtare, pra jo kryesore, por moneda kombëtare, e cila në këtë rast vepron drejt për drejt, një cilën vepron drejt për drejt të gjitha politikat e bankës qendrore, por duke qënë se rreth 1/4 e tregut është informal, tek pjesa e qarkullimit paras, atëherë edhe vetë të politikat të bankës qendrore që janë kundrejt monedës kombëtare, dhe kjo e deklaruar nga Banka Qendrore, pra ky nivel informaliteti e bën të mundur në këtë rast që politikat mos kenë atë efektin e tyre. Pra çdo politikë nëse do themi ka efekt 100%, atëherë informaliteti i lartë zvoglon këtë efekt dhe mund të arrijë në 70-75 nivelet e efektit. Pra gjykohet në këtë rast që paraja informale luan një rol thelbësor në ekonominë shqiptare, dhe ajo është një nga arsyet që vetëm ka ulur këtë kurs këmbimi, por një kohësisht i ka dhënë fushizim disa degëve të ekonomisë, siç është rasti i ndërtimit, pikërisht për shkak të ekzistencës së saj, sepse këto para duke u ngurtësuar, ishin para që është e vështirë më pas ta prolongarisësh nëse shpenzuar 2, 4 apo 5 lekë në këtë rast. Pikërisht për këtë arsye gjykoj që para informale ka një rol shumë themeltar dhe shumë të rëndësishëm aktualisht në ekonominë shqiptare. E kuptoj. Ndalemi në një hapësirë reklamash dhe rikthehemi sërish në studio.
Rikthehemi në studio të nderuar dhe shikues në këtë pjesë të dytë, po flasim për normën bazë të interesit nga 3.25% është ulur në 3%. Zonja Nunaj, si e ka pasqyruar sistemi bankar këtë ulje të normës bazë të interesit dhe për të folur pak edhe për Italinë? Atje përkufizohet si shtrenjtimi i parasi që folim edhe në studio, ndërkohë në Shqipëri kemi të kundërtën. Si e shpjegon dhe çfarë po synohet? Aktualisht në Shqipëri, pra ka vetëm 24 orë që është marrë vendimi nga ana e Këshillit Mbikëqyrues të Bankës së Shqipërisë dhe prezumohet, pra themi prezumohet në këtë rast që bankat e në nivelit të dytë në mënyrë të menjëhershme do ta reflektojnë. Pasi në vendimmarrje merret vendimi për uljen e normës së interesit që lidhet me kreditdhënien, por njëkohësisht edhe për uljen e normës së interesit që lidhet me depozitat, dhe të dyja këto normat e interesit janë ulur. Përgjithsisht, nga përvoja ose nga ajo që kemi parë në Shqipëri, gjithmonë kur ka pasur rritje, janë rritur më një herë me normat e interesit, sepse ajo çka fiton banka në këtë rast nga normat e interesit të kreditëve është pikërisht e ardhurë e saj, krahas veprimeve të tjera, por marrin vetëm normën e kreditit. Dhe njëkohësisht, ajo çka ajo jep, që është normë interesi, ose interesi që përfitojnë qytetarë për depozitat, është dhe më e vogël. Pra, gjykojnë në këtë rast se bankat e nivelit të dytë automatikisht që do të aplikojnë në treg ose në të gjitha veprimet e tyre për pjesën e kredis dhe të depozitat uljen e normës interesit, por nuk gjykoj se do jetë këtë një veprim shumë e shpejt. Pra, si që ndodhë shpejt rritja, nuk ndodhë shpejt rënja, dhe kjo ndodhë në tërsi në tregun shqiptar. Ndërsa, nëse ne do të marim, do të analizojmë, pra do të shtrim analizën dhe në vëndet e Bashkimit Evropian, si që më do të rrasën e Italisë, do kemi konsiderat që politika monetare që zhvillohet në Itali nuk është një politik 100% autoriteti bankës së Italisë, pasi të gjitha këto bankat tashmë kanë dhënë, bankat e zonës euro, kanë dhënë një sovranitet të tyrin të banka qëndrore europiane, dhe vendimarjet në këtë rast janë unike nga Banka Qendrore Europiane. Pra kjo politikë monetare shtrihet në nivelin europian të zonës euro. Dhe aktualisht në këtë rast veprimi ndërmarrë është pikërisht ulja e normës interesit në qershor, ku parashikohej, pra nga gjithë deklaratat që kanë bërë kryesisht drejtuesja e Bankës Qendrore Europiane, që parashikohej të kishte një ulje të normës interesit por rreth muajit korrik, pasi duke qenë si inflacioni në Eurozonë ra nën ritëm që në fillim të vitit 2024, ata i gjykuan që të bëhej një vëzhgim i tregut nëse kjo rënje ishte e përkohshme, pra ishte rastësore, apo ishte një rënje që ndryshme që do thotë është mbështetur në gjithë faktorët. Dhe në qershor, duke parë që kjo stabilitet ekonomike në Eurozonë ishte e qëndrushme, kjo rënje e çmimeve ose një stabilizim çmimesh dhe rënje e normës interesit në këtë rast dhe rënë e inflacionit që ndikoj të rënë e interesit ishte sërisht rjedoj i kësaj që ndryshmëri ekonomike. Dhe në këta analizë në këtë rast, unë gjykoj që edhe vendimarje Bankës Qendrore është pikërisht e ndërlidhu dhe me vendimarje të Bankës Qendrore Europiane. Pra nuk janë të dyja vendimarje të shkuputura. Pasi në gjo rast, nëse ne i referohemi sërisht vendimarjeve, Banka e Shqipërisë kanë vepruar gjithmonë ose kryesisht gjithmonë pas vendimarje të Bankës Qendrore. Dhe kjo rënje, ose kjo ulje më saktë e normës e interesi si pasoj rënje si inflacionit është pikërisht si pasoj një qëndrueshmëri që ka ekonomia në zonën euro, edhe një lloj stabiliteti post krizave, pasi gjithmonë krizat janë ciklike, pra krizat nuk vazhdojnë gjithkohon. Ato e mbaron një cikl të tyre, krijohet një lloj stabiliteti ekonomie për të mësojnë za për të përgati për një kriz tjetër që është kriza arshme, e cila për momenti nuk është se ka diçka që mund të ndikojë në një kriz të re, pasi edhe vetë tregjet kanë stabilitetin e tyre. E qartë, pa në qëfar ndodhë tani me depozitat dhe bonot e thesarit? Bonot e thesarit tani do të zhvlerësohen, paka shumë, dhe normal vitja e normës interesit, normalisht, e ullja e normës interesit normalisht do të dosje në ullje të gjeldit të bonën të sarë. Praktikisht, do t'jen një formë jo aqë interesante investimi sa që ishte kërshin normat e larta të gjeldit, interesit bonës të sarët, shu që praktikisht do t'kemi një rikëtim në normalitet, sepse nuk duhet, zagonisht, bonët të sarët janë parë në rast e kriza shtila inflacionist, janë parë si varka shpëtimi ose porte shpëtimi për varkën e bizneseve ndryshme, si do mos
bizneseve të natyrës financiare, banka, institucione bankare, etj. Etj. Të cilët i kam parë si një port i sigurt bonat e tesarit. Investojnë aty, veç nëse kanë një të ardhur të sigurt dhe të mirë, se normat janë të larta. Tashmë nuk është më. Ky realitet, biznesi bankar ose më saktë posedusit e parave do të jenë të detyruar që të investojnë në biznes. Do të jenë detyruar të investojnë në tregun e gjerë. Kjo për shkak se bonat nuk do jenë më interesante, natyrisht do të kemi rritje të kreditimit të ekonomisë, mënyrë drejt për drejt ekonomisë. Kjo do të sjellë një rivitalizim të ekonomisë, rritje, më tepër ekspansion, më tepër risk i marrë përsipër nga biznesi, nga supermarketi dhe të tjerë, zgjerim, se jo, tentativa të ndryshme, por është e rëndësishme që edhe 3% sa është sot, se po flasim duke bazuar tek pattern, tek trendi, pra trendi i rënës, sepse edhe sot që flasim 3% akoma vazhdon akoma atit të lartë. Pra ne vim nga një periudhë ku në vitin 2019 norma interesit ishte 1%. Apo në eurozonë ka që 0%. Për një periudhë goxhat gjatë kohë, pra duke filluar që nga viti që nga pas kriza e vitit 2008, që nga viti 2009 tek këtej, normat e interesit në të euros në eurozonë ka qenë 0%. Ati ka pasur rasti ka qenë negative në normat e interesit. Kështu që praktikisht ne po flasim bazuar në trendin. Trendi do të sjellë këto pasoja në ekonomi. Një zgjerim të kreditimit të ekonomisë, një furnizim më të mirë të ekonomisë me para, një paksim të paras që shkon në drejtim të këtyre bonove qeveritare, pra të gjitha aseteve qeveritare të nxjerra për tregtim. Dhe kjo do të jetë pak a shumë panorama e gjerë ekonomisë. Ja kuptoj. Për ta lënë aty ku po e bisedonin pak më herët zonja Nunaj, a mund të themi që tani përfituesja më e madhe është qeveria? Në lidhje me? Sepse merr borxh, sepse qeveria tashmë e blen më lirë borxhin e brendshëm. Jo vetëm qeveria në këtë rast, por të gjithë ata që do jenë kredimarës do të paguajnë kreditet e tyre edhe më lirë. Qeveria gjithmonë është fitimprurëse në rastin e kredive, në të dy rastet, pasi edhe ky kurs këmbimi në favor të lekut dhe disfavor të euros e ka bërë kredi në euro më të lirë, në rastin kur kemi pasur kredi marrë në tregjet ndërkombëtare ose borxh të huaj. Aktualisht, qeveria shqiptare është drejtuar, pra në këtë vit, ndryshe nga trendet e viteve të mëparshme, është drejtuar tregut shqiptar për borxhe. Dhe ulja e kjo normë në interesit automatikisht e bën më të lirë paran, që nuk kuptohet mund të marri një vlerë borxh, por ajo që ka do pagua interesa do jetë më e ullët. Kjo është dhe arsyeja në këtë rast, që nëse të përgjigjesh drejt për drejt pyetjes suaj që po, qeveria është e favorizuar, por favorizuar janë dhe të gjitha ato biznese ose individ që marrin kredi, dhe kryesisht nëse marrin kredi në euro, pasi norma e interesit ose kredia në lek, më falni, jo në euro, në kredia në lek është më e lirë aktualisht se kredia në euro, për shkak të normave të interesit më të ulta, dhe bën këtë kredi në lek që tashmë të jetë edhe më e lirë akoma me uljen e normës interesit, duke qënë dhe më e lirë nxitja për të marrë një kredi në këtë rast është dhe më e madhe dhe gjithmonë përgjithsisht kredit reinvestohen. Pra, nëse do marrim atë totalin e kredive që jepet, një pjesë e këtyre kredite vërtet merren për banesa, por një pjesë marrin dhe banesat për të investuar parat, pra për të rishitur në një moment të dytë ose për të larë atë që themi vetë pagimi i qiras, paguan kostin e kredis. Pra, në një situatë të tillë shikohen dhe si mundësi i reinvestimi. E kuptoj. Pak më herët, Pano, që undalem tek bonot e thesarit dhe tek depozitat. Për shembull, qytetarët përfitojnë më pak nga investimet që do të bëjnë, siç e thatë edhe ju. Ndërkohë, zonja Nunaj thot, vuri në baraspesh le temi përfitimet e qeverisë me përfitimet e këtyre. Qytetarët nuk do përfitojnë më pak. Qytetarët janë më pak të interesuar të depozitojnë para sot. Janë më pak të interesuar. Tashmë kush përfiton në këtë rast? A mund të themi për shembull që është qeveria përfituesja e madhe në këtë situatë? Apo janë në mënyrë të barabartë njësoj, edhe një qytetar edhe qeveria? Është tregu, është ekonomia. Shiko, qeveria është një ndër aktorët e tregut. Një ndër aktorët. Duke qenë se gjithë tregu përfiton nga çlirimi prangave të normave të interesit, kështu që vargojnë të normës së interesit, në rastin kur do të po kapim ato nivele që kemi pas më përpara, po themi tek 1.75-1.5%. Se drejta sa po shkojmë, domethënë, duket që drejta sa po shkojmë. Shpresojmë të jemi të qartë që ne po shkojmë drejta saj, sepse ndoshta mund të ndodhë një fenomen që ta rikthejmë edhe një herë normën e interesit në krahun tjetër, domethënë fillojmë rritjen prapë të normës së interesit. Shpresoj që mos ndodhi kjo, duke qenë se edhe eurozona është më stabilizuar.
Por çfarë ndodh është që gjithë tregu përfiton. Aktorët janë nga më të ndryshëm tregu. Duke qenë se gjithë tregu përfiton, atëherë përfiton edhe qeveria. Po nga kursi këmbimit, kush përfiton më shumë? Po, atëherë janë fashat që përfitojnë. Nga kursi këmbimit janë, ata që përfitojnë më tepër është qeveria që ka ata, është ata persona që kanë marrë kredinë e euro, dhe që të ardhurat i kanë në lek, dhe sa me ullët jetë euro, aq më të lira janë kostet e kredis. Qeveria përfiton për të njëjtën arsye, sepse qeveria të ardhurat të rogën e vetë e merr në lek, taksa. Ajo është rroga e qeverisë. Ardhurat që merr në lek. Janë në euro. Borxhet i kanë në euro, e blen në euro në lirë. Kostet i ka të lira. Kostet që do të paguash çdo muaj, çdo javë, sipas grafikut. Janë ata njerëz se cilët zgjedhin të udhtojnë për jashtë, pa mund të bëjnë udhëtime turistike më të lira. Të humbur janë ata që jetojnë me remitanca, ata që prodhojnë janë të humbur kryesisht, pavarësisht se eksportojnë apo nuk eksportojnë. Duke qenë se mallat shqiptare kanë një kanë tashmë kosto më të shtrenjtë, mallat e importit janë më të lira për shkak të rënjes së euros, konkurenca është më e lartë. Pra ti e prodhon në Shqipëri, e duke qenë se ai që sjell nga jashtë euron e ka më të lirë, çmimi i atij del ndoshta edhe më mirë se sa i joti që e prodhon në Shqipëri. Kështu që unë tentoj të ndaj në prodhues shqiptar, jo vetëm eksportuesit shqiptar që patjetër që goditen, por prodhuesit shqiptar në përgjithësi goditen. Goditet turizmi, pra ne humbim një ndër avantazhet tona krahasuese që ka qenë çështja e turizmi lirë, turizm me pak lek. Tashmë nuk është më aq i lirë, sepse euro është e lirë, leku është shumë i shtrenjtë sot, kështu që praktikisht të gjitha subjektet turistike do të duhet ti konvertojnë çmimet e tyre me atë kurs këmbimi për të ruajtur stabilitetin e lekut, sepse kostot i kanë në lek, pra punonjësit i paguajnë në lek, dritën e energjinë elektrike i paguajnë në lek, taksat i paguajnë në lek, kështu që ata do duan të ruajnë stabilitetin e çmimit referuar lekut, se aty kanë kosto. Kështu që këta janë ata që kanë humbur. Kjo, në çdo gjë që ndodh, në çdo kahje që merr çdo tregus i makroekonomik i vendit, ka të humbur dhe të fituar. Dhe qeveria është një ndër to. Jo detyrimisht fiton gjithmonë qeveria, ka raste që humbet dhe qeveria, ka raste që humbasin qytetarët, ka raste që humbasin një pjesë e qytetarëve, ka raste që humbasin një pjesë e konsumatorëve, pjesë e prodhuesve, por duhet të pasur parasysh gjithmonë që ka dy anë. Çdo medalje ka dy anë. Kush do qoftë medalja? Ka gjithmonë dy anë, ka të fituar, ka të humbur. E kuptoj, pano ishte kënaqësi që të kisha në studio. Kënaqësi e provoj. Zonë, kënaqësi që ju kisha në këtë lidhje me Skype. Faleminderit. Zonja dhe zotrin, kjo ishte gjithçka që kishim përgatitur për këtë hapësirë MCN ekonomik, ku ndalëm sa i përket normës bazë të interesit. Banka e Shqipërisë ka vendosur që ta ulë normën bazë nga 3.25 në 3%. Unë ju falenderoj për vëmendjen. Bashkë takohemi në edicionin qendror.